da mir man sehr schön werden muss. Atërëm po ju përshëndes gjithve dhe po ju falenderoj shumë në ardhjen tuaj dhe në interesimin që po të regonimi për cilë gjitha ngjarjet këtë kohën temit organizimit parazgjedhor të zgjedhjeve të përgjithshme. Ne sot kemi një aderim të ri në lidhën demokratikët Kosovës. Është fjalla për zotin Ljubomir Avdigjiku, profesor ekspert i dalluar i fushës ekonomisë, njëri cili publikisht ka mbrojt një vit caktuar të konceptit zhvillimit ekonomik të vendit, që përputhet plotësisht me atë që farë ne po mundohemi ta krijojmë si strategji dhe si koncept zhvillimor. Ne po bëjmë përpjekje maksimale që njerëzit që ndajnë mendime të tilla, ide të tilla që i kontribuojnë zhvillimit ekonomik, zhvillimit social, Kosovët tjenë zbashku me ne në mjërë që të zhvillojmë këto procese dhe pashtu këto procese ndërlidhen edhe me integrimet tona evropiane, pa të cilat natyrisht e Kosova nuk e ka ardhmërinë e tyre, pra ndaj ne po punojmë për ardhmërinë, po punojmë për njerëz e tanishmës dhe të ardhmës, dhe këtu kemi një prej njerëzve që e ka treguar vetën dhe që pashtu ka shpreh dëshirën dhe vullnetin në që t'jenë në ekipin e Lidhës Demokratike të Kosovës, tani dhe tutje në gjitha proceset që ne do të sfidohet, ne do të t'i ka përse. Faleminderit, kryeministër. Faleminderit shumë. Ditëve të fundit, bashkë me kryeministër Mustafa dhe leadershipin e LDK-s, kemi zhvillu takime në përpjekje për ndërtu një front për bashkët të bashkëpunimit dhe angazhimit politikë. Kemi gjetur mirë kuptim në të gjitha orientimet programore që ka të bëj fillimisht me agendën evropiane të Kosovës, me zhvillimin ekonomik të Kosovës, me angazhimin për një shtet për 33-at që gjejnë vende pune, kanë përkujdes shëndetësor, kanë nivel të edukimit mirëfillt, jam i lumtur që kemi gjetur një marrëveshje të tillë. Dhe jam i lumtur që nga sot do të jem pjesë e Lidhës Demokratike të Kosovës. Por mua ka qenë natyrisht një vendim i ri, sepse është një angazhim krejt ndryshe prej asaj që e kam bërë deri më tani. Dhe në këtë drejtim zotohem që t'ja përkushtimin më të madh të mundshëm ta shetutje. Gjithashtu, i ftoj 33-at e Kosovës që t'i kthejnë Lidhës Demokratike të Kosovës. Ju faleminderit për mësim. Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit.